Partia Socialiste i kërkon SPAK të hetojë Monika Kryemadhin. Deputete e Partisë së Lirisë akuzohet nga majoranca qeverisëse për lidhje me oligarkët rus të afër me presidentin Vladimir Putin. Nën kryetari grupit parlamentar të socialistëve Toni Gogu tha se Monika Kryemadhi me financimet e përftuara nga rusët ka kërcënuar sigurinë kombëtare. Këto dokumenta tregojnë që zonja Kryemadhi ka bërë transaksione, ka dhënë dhe ka marrë me kompanitë e oligarkëve miliarder rus, Smuzikov dhe Kaplan, janë i këmban e lartë e fort alarmi për sigurinë kombëtare të vendit. Si dhe ato financimet 500.000 dolar në partin demokratike, tregojnë se lidhjet e erta ruse në Shqipëri dhe në rajon tashmë janë vendosur. Ish-kryetari së LSI, socialisti Toni Gogu, i kërkoi të përballet me drejtësin pas publikimit të disa dokumenteve në media për financime nga kompani offshore me pronar oligark rus të naftës. Zonja Kryemadhi duhet u përgjigjet qytetarve, përse nuk i ka deklaruar këto pagesa, to llogari offshore, çfarë lidhje ka zonja Kryemadhi me oligarkët rus të cilët janë sponsor të partisë së Putinit? Dhe si mundet bashortja ish presidentit të Republikës të ketë llogari offshore? Të premten ishte kryeministri Edi Rama që kërkoi hetimin Monika Kryemadhit. Në Twitter kreu i qeverisë shkroi se verifikimi i parave të pista do të shërbesi provë për drejtësinë e re që nuk vepron me dy standarde.